kërkues në kryeqytet e kryeministria, aty ku përpara godinës zhvilloi një protest pensionistët. Kujtojmë që zoti Rama vetëm dy ditë më parë ka realizuar takim për pensionistët, por lidhe me Riola Jatën tani, të cilën e shoh në pamje dhe drejt për drejta për të na dhënë informacione dhe detajet nga kjo protest që sapo nis. Po Riola, të kaloj linjën e drejt për drejtë, përshëndes, nëse mund të na tregoj dhe operatori me pamje dhe drejt për drejta se çfarë ndodh përpara kryeministrisë. Të përshëndes Nisida, ne së bashku me operatorin Aldo Kashri do të ndjekim nga afër protestën që në këto momente janë duke zhvilluar pensionistët. Në fakt, ashtu si që tha dhe ju, Nisida ka nisur një fushat për reformën e pensioneve nga kryeministri Edi Rama, i cili ka pasur një takim me pensionistët, por gjithashtu edhe me bizneset, me pensionistët për t'ju lajmëruar atyre për një reformë të re, sigurisht që do të ketë një pensione më të larta, por me sipërmarrësit për të deklaruar ato pagat reale të punonjësve të tyre. Unë në këtë moment e kam pranë me një nga pensionistët i cili ka vendosur nga Malësia e Madhe. Keni ardhur sot këtu nga Malësia e Madhe. Pse po protestoni për pensionet tuaja? Na me vanese kena, për në kohë shpirti me dalë. Na e kena nërtu Shqipninë. Ta hajduta, në kanë bëme me mytë vedin. Sa pension merë një? Pa të të luftoj lëmë për lëmë me ta. Sa pension merë një, zotri? Qa maron? 180.000. Kam pagua, pare me pa fare kam pagua. Ta si gjojnë e kam smur, vajzën e kam smur, ta shë unë pagua i 70.000 lek drita, më ka thonë ke edhe ka ishtë kalume. U s'kam pas kur një. Qeveria ka indeksuar pensionet në 4.1%. Sa përfituat ju nga kjo indeks? 4.000 lek marë motër. 4.000 lek? Po, 4.000 lek. Ndërko, në fund të vitit, qeveria ka lajmëruar që do të ketë një rritje të bonusit të fund vitit për pensionistët. Po, qam duhet mu 50.000 lek marë. A di se më shkojnë 70.000 lek i larë që marë. Unë jam me hepatitin B, cerozin me në qijë. Me zemë të peru me prestat, jam i marum. Qëpar kërkoni konkretisht, cilat janë kërkesat tuaja? Pensionin 400.000 lek. Pensionin 400.000 lek zdo të ketë. Ne nërtu me Shqipnin, të përna shlasin me kam marë motër. Ku keni pas punuar më përpara? Unë kam punuar në bujqësi. Kam vadit të natën me kam nuj, për të e mboj së murë. Këm bajt ranën këhe, këm qitin gjysë malit me ba kanalit. A din? Po që s'kena vujt na marë motër? A zgurin nuj nuk e ka vujt, këtë nga zep që kena vujt na. Pa ju vjen marë marë, presidenti 4 milion. Qa përnë marë për kukull? Arë vetëm i kukull. Po qa a vjedhin të deputet e ma përnë 3 milion rogin. Po e në kërri shtonë marë. Na vjen keqë. Na vjen keq, ishala i mushet menja, se nëse nuk i mushet menja, në ka me vesh me kap armët, s'ka vesh me kap armët, s'ka në ka me shku ma. Ta nej, atina, o, dhe të nërisin pensionin 400.000 lek, o, ti ku në i ke qafet. Do të argumenta. E, ishtu dhe. Të shti. Shohim dhe një pankartë, zotri, mbrapa kurzit tuaj. Jam një pensionist 82 vjeç. Kam hynë punë 14 vjeç e gjysë në zdrukëtarinë misomame. Kam 38 vjetë punën në shtetë, pa ndërprerje. Kam punun të gjitha veprat me shpijen verhoxhe, me shpime, me qeo, me vila, ku jenë e kusjenë. Jam me titull mjeshtër, kategori 7. Sa ju ka dalë pensioni duke që nësjeni me titull mjeshtër? Pensioni, 80.000 lek në fillim kur dule, se kom dalë 2003-shin pension. Ta shti e kom 190.000 lek, u bo me këte shtesën. Indeksimin? Indeksimin, 180.000 lek. Dhe me thëmë, neve nuk imi vlerësu farë, u jam me titull mjeshtër, s'kom lonë vepër pa punu, salë, kongresi, piramide, muze, palat kulture, gjitha. I kom pas dur të arta, i kom pas. Me rimeso e me lustrimi, kom lustru gjithë një kaserët këtu. Qeveria ka nisur një fushat për reformën në pensione. Unë jam socialist në fakt.
Nuk ka bërë pyetjen për këtë gjë, por si mendoni në rritjen që do të ketë në vitet e ardhshme? Nuk e di, nuk po morim vesh jo, sepse nëpër televizor nuk sqarohet fare kjo. Që do na kapi neve, apo nuk do na kapi neve? Është një skem që është duke u diskutuar dhe do të sqarohet më pas nga qeveria. Aktivistët që do ju bëhet 150.000 lekë. Do më thonë, unë që kom punu, kom dhonë të mira materiale, nuk vlerësohem fare. Pse këto që dalin sot morin nga 300-400.000 lekë dhe unë që i kom gjithë vitet e punës, 38 vjet punë kom në shtet. Kom dhënë të mira materiale, kom qenë brigadier Josif Pashko 31 vjet dhe 7 vjet kom punu misoma me 38 vjet punë. S'kom lënë. Pra ju kërkoni një rritje të pensionit. Po të kërkoj rritje. Do më thonë, këto nuk bojnë as diferencimin jo. As diferencimin. Bashkëshortja ime ka punuar këtare në të shusë. Merte 3.700 lek mujt. Unë mersha 10.000 lek në kornën Verhoshës. 10.000 lek mujt, se kom punu dhe e shërarit. Jam me titull mjeshe, mersha 10%. Këto, ate nuk e vlerësojnë edhe këshu që ne kimi ankesa. Rokët e vete i rrisin këto. Si së vjetur bje, dalin parlament aty. Asnjë nuk në ne dorën për ne. Vedem për vetën e vetë. Shohim që një pensionist tjetër ka ardhur me një logaritje.